Do të shkojmë tek fotografia e parë, që është fotografia me nënën tënde dhe ti i vogël. Çfarë historie ka kjo fotografi, çfarë të kujton? Këtu realisht fillon jeta ime, nga këtu unë meta ngela pa babajin, nëna pa burrin nga mosha 26 vjeçare, unë dhe dy vëllezërit e mi të tjerë, Artoni dhe Valoni. Ata ishin më të mëdhenj, sepse jemi dy vite kështu ndërmjet. Edhe nga këtu nona vendosi që të sakrifikoj jetën për neve nga mosha 26 vjeçare dhe kaloj gjithë parashikimet, ato barierat që mund mendojnë se një grua nuk ja del, pra një grua është mund të jetë super e fortë dhe t'i kaloj të gjitha ato mendësitë e shqiptarit çka do të bëjë. Pra gratë janë shumë të forta, edhe ne kemi një parashikim, madje e fjala burr. Nona jam është një heroinë dhe ka bërë shumë për neve, sa që si kur ti kem edhe 100 jeta, nga 100 vite prapë su një dalë hakësh, është e pa mundur njerë jo nonës mi dalë hakësh. Pra ndaj edhe ka qenë shumë e vështirë, për shamull nga mosha 1 vjet e gjysë unë ngelem pa për kujdesin e babajt, se është për shumë arsye të ndryshme je pa njonin kra. Do më thonë, qka do që të bëjsh, nuk e ki atë njerion kryesor që futët mbrena, e ke po, do një ka është prej ndyllit dhe zonjat mbrapa që i kemi, fëmija, çka do kushtu që e ngucë apo halitet me të e ke po thot, unë e thiri babën, asë një sotë unë e thiri nonën, pra nuk e kijat e kryesorin që do është për rashtë e saktume kur ty të duhet ndihma ti me posa për vetës. Edhe nuk është e lejë, do më thonë nga ty fillon njeri ju me ditë vetën se tash nuk je ma nështë ta komplet i plot, po dush me vazhdu kështu. Edhe bashkë me vëllezrit, me nonën. Nona është zyrtare katastrit, ka qenë për 40 vite në komunën e Kamenicës, ka mbaru shkollën në Gjakov, prej fshatit Korretin gjithmonë ka udhëtuar në atë kohë. Normal, ka qëndru edhe në konvikt një kohë, për më mënoj ka jetuar në fshatin Korretin komunën e Kamenicës, nështë da ka mbaru shkollën Gjakov, dhe për 20 vite sa ishte shembull për një grua të suksesshme, e cila kishte respekt veçant për të gjitha komunitetet që vinin aty, jo vetëm se për neve si shumicë shqiptare, po edhe për atë rom, sërb, bosnjak e tjerë që ishin, që jetuajnë aty. Prandaj, nga këtu dua ta falemndroj edhe t'i them që ti je një super grua dhe për me sakrifiku diçka nga mosha 26 vjeçare, është një mision tepër i vështirë, sidomos në atë kohën e viteve 80, po flasë dhe për 90-ave, kur kishim edhe shumë probleme në financiare, kush e mban me në kohën e inflacionit, a ishte kulmi pra për neve si në zënës shkollës mesme, kështu me rallë, por ne bashkë me lëzit punonim punë të ndershme gjithmonë kur nuk kemi ndalër, kemi menduar që ne nuk do të talëm nënën vetë për të na siguruar idarën asë njëherë, por duhet t'i ndihmojmë me punë të ndershme, me punë halal, s'është më rëndësi çfare, por ajo gjithmonë ishte në krye të detyre, sepse nuk është e lehtë për një grua që të kthehet nga puna, pastaj të kujdeset për fëmijë, ku është Ariani, ku është Valoni, ku është ato ku kanë shku, do më thonë, por edhe pse realisht Resul koha e jonë në atë kohë, ndoshta fëmijët kanë qenë pak më të lirë për me dalë, për të qenë, nuk është se ka posë shumë kohë nona me umarë me neve, me se cilin me detaje kurë, se shumë ka qenë ngarkuar me shpi, për andaj edhe maheret që i bune pytit yllit që kujtë i kërkon falje, pra që sunë shmi dole akësh unë në këtë rast, nonës se një grua e re 26 vjeqare, për e 26 vjetë kujdeset për 3 djemë, që shumë e fështirë dhe mështë pranoj të martohet kur, më është diqka shumë e veçantë, dhe prandaj kur për që asë një moment nuk ndalëm duke qenë falemderuas, me nënën shi jemi thuj se gjithë do ditë, jeton afërsisht një 150 metra larkë për mija, jeton me vlohën, por në telefon s'po ku pa tjetër një ndite e thiri, për ta pytë, edhe akoma më qërton, akoma bëhet mera kudo që jam në për malë, në për vendosin e kamerave, kontrolimit, në thirë dhe më trajton si fëmi, për në knashem ashtu kur më trajton ashtu. Një ditë kam pas një mini aksident në ligatinin e Hencit dhe më ka thirë 3 ditë renë, a je ma mirë dhe thash, ojnon, po mosu po bërë marak se i kom 22 vjetë tash edhe mos ki derë se ajo ka kalu ishte e momentit, akoma s'mund të me besu se
un jam mirë, pra vjen prap tek ne dhe i bën njëjtat këshilla, njëjtat kritika për mua sikur kur kam qenë gjithmonë. Unë kënaqem, ashtu se dikush mund të jetë dashka me thonë po s'ka nevojë jo, për nënën gjithmonë jemi të vegjël, për nënën gjithmonë jemi fëmijë dhe i shqyr Zotit që kemi kush me na kritiku. Dikush kish me pas ëndër ditë dhe natë sikur ta ketë pritin gjallë, nënën gjallë që ta kritikoj edhe njëherë, por nuk e ka, prandaj unë dua të jem prej atyre që shqyr që akoma e kam gjallë edhe falenderoj për të njëjetën ku nuk do mund të jetë. Jeta i ka këto. Ndarjet ndodhin. Nga jo që ti e the, shihet mungesa e babajt. Po. Pa dyshim falenderimit derin pa kufi që ti sa po ja bëre nënës. Po, me babajn jeni takuar, keni ndërtuar pastaj raporte, i keni mbajtur ato raporte? Jo, nuk është interesuar më asnjëherë, disa herë jemi takuar, por e kam po që nuk është prej atyre që dëshiron ndoshta të shoh dhe rikthehet të shoh se çka ka bëu, gabimin që ka bëu. Po këtu dua të cek diçka që është shumë e rëndësishme për të gjithë ju që jeni këtu dhe publikun. Nëna është nuse së shtëpisë për të njëjtën që ka qenë, pra vjerri i saj Fazlim Avriçi ka qenë veteran i arsimit, mësuesi i parë në komunën e Kamenicës. Pra ne kursi kemi, nëna kursi kam mbyllë raportet me vjerrin, në mëno është rast specifik se të gjitha halat, agja, për gjithë shka njeve në kanë fut prap në vërendin e por, ata s'kanë faj, asë një faj nuk e kanë. Gjithmonë për darsma, në për evente ndryshme, për qef, në për dreka kemi shkuar, sepse nëna ka qenë krejtë pafajshme. Ai pra bëri atë gabim që e bëri u largua për dikë tjetër, që ndoshta ka kish me qenë normale sikur prap të kujdese për fëmijë, se mund ndodhet. Resul, jeta i ka këto gjona. Nuk i dije tjetër ku, asnjë njeri nuk ka garancion një se çka ndodh me të në të ardhmen. Por për mua problemi është që fëmia jote duhet të jetë fëmijë për të njëjtën. Ky është problemi, raporti me fëmijët duhet të ruhet, të mos shkëputet në asnjë variant. Shkon si për shemb një prind që ka fëmijë dhe nuk e din sa nip ai ka. Ai ka mirë me shëndet, si kanë qëndruar ata fëmijë për 42 vite, ku kanë qenë, a janë torturu, a janë dhunu nga policia e Serbisë, a kanë pas probleme ekonomike, a kanë pas, si kanë qenë me mësime, a kanë qenë smur, po për zonjën, për atë grua që e ke lënë kështu, pa mëshirën e Zotit, si ja ka dalë, dhe ndoshtë edhe sot si ja delë, sepse nuk është letë për të njëtën, ata fëmijë që braktisin nga prindë, atyri ju lënë pasoha për të njëtën. Nuk është fjala që mbyllët ky kapitull në momentin që unë për shambull jam martuar dhe kam tre fëmijë, kam tre djemë si drita, kam gruën, kam jetë, po ashtu dhe vëzët e mi, por në gjdo event që shkon, në gjdo të arritur timen, në gjdo ftes ku kam pas, unë normal që kam pas nevoj për që tjetë pranë me dhe babaj jem që të ndimoj, që të më përgëzoj, që të shty, dhe më thonë, për të vazhduar tutje, t'jesh i fort për balë situatave të ndryshme, sepse njeri ju ka sfida njëtë, nuk e vetëm se kjo, por do më thonë, ti nuk e kijat më shtetin kryesore. Prandaj, po thamë që është ka qenë rasti veçantë, unë i falendroj shumë edhe pjestartë e familjes nga ona e babaj, që kanë qenë shumë korrekt me neve, ju në interesu, sepse e kanë ditë se si ka qenë situata, se po t'ishtë ndonjë situatë kej tjetër e ndyta, po e palak mushme atëherë, askush nuk interesohet, ndoshta kishë mund me qenë edhe hakmarja, ku diun, por e kanë njoftë në nëntime se si ka qenë edhe si është akoma, prandaj edhe kanë rrjedhë kështu situatat, ndonë se edhe nga ona e nënës kam gjyshin kadrush masurica i cili ka qenë veterani arsimit, po ashtu dhe të gjithë dajtemi cilët shumica kanë qenë mësues, mësim dhënës në për institucione, pas një gojë gjatë prape kanë pranuar, babajnë tim kanë qëndruar bashkë, sepse kanë treguar kulturë të lartë, sepse nuk është më koha të bëjmë gjeste cilat mund të pëmdojmë i të njëtën për një njeri që ka bërë një gjuna shumë të malë, por ata i ofruan mundësin me gjithë atë, por prap njeri ju kur nuk dënë. Se cili jeton përcaktimin e vetë, atë që e ka përcaktuar Zoti, po kur janë djeje më shumë ti mungesën babajtë?
tani jeni rritur, keni kaluar gjithçka, jeni vetë prind, po janë disa faza të jetës në cilat vërtet janë djenë nevojën. Kur je fmi, sidomos për para edhe bullizo shumë Resul, sepse të gjitha ta fmi me cilët ti ki probleme si fmi, dhe më thonë, si në futbol, si gjithë mund të pysin, që ka ndodhë, ose të lëndojnë shpirëset në rastet caktume, edhe e shfashtin atë dëshirin atë që që të ka ndodhë. Thonë, dhe më thonë, mandej në atë moment, ti ki nevoj për babën shumë, për me ditë që, hej, po kjo unë s'jom fajtor, unë që ka di unë një vjetë e gjysë kam qenë, ose për shumë lojim tjetër 3 vjetë, tjetër 4 vjetë e gjysë, dhe më thonë, që po fajson mund, që ka mund e këtu faj në këtë situatë, apetin? Edhe pse s'ko faj asë nonë, realisht, për krejt ata që e din, aty ki nevoj shumë për babajnë, për të qenë, për të mbrojt, për t'ju thënë të gjitha tyre që se fëmiju lëndohet shumë. Dhe më thonë, prekesh jashtë zakonisht shumë, kur tjertë, të, se për shumë tashtë nuk e kom problem, në këtë situatë të regoj hopta, se sështë diçka që më bon me uni, qysh me thoni, poshtnum, për kundra zion, jëmë krenar që nona fa që borë në rriti dhe sot jemi ku jemi, do më thonë, ku do që shkoj, e kam rrugën qelë, sepse krenohëm djallë i cilës zonë jam, e cilës heroin shqiptare jam, edhe ditë dhe na do të falenderoj, edhe pse ja hitë s'ko qef, është që di që thotë, ma bre se s'po du, adhe, po unë e kom thonë që unë dimë i obliguar ndaj tje që të falenderoj të njëtën, se nuk e bënë se cilit atë gjestë ka borë në unë.